Pezullohet për 24 orë lundrimi detar në qytetin e Vlorës, shkak për këtë është bërera e fortë e cila arrin 10 metra për sekond. Tragedia e linjës Vlorë-Brindisi nuk është nisur ditën e sotme në drejtim të Vlorës, kjo për shkak të motit të keq, ndërkohë që është njoftuar se moti do të vijojë i tillë edhe në orët në vijim, prandaj dhe janë marrë të gjitha masat që edhe anijet e vogla të vetëstrehohen në vende të sigurta. Mësohet se moti i keq do të vijojë edhe në orët në vijim, ndaj është marrë masa edhe sa i përket peshkarexhave, të cilat janë ankoruar në vend strehime të sigurta. Në ditë të hapur dallgëzimi shkon 6 ballë dhe 3 deri 4 në gji. Gjatë mbrëmjes së kësaj të mërkurë, sinoptikanët kanë parashikuar se do të rinisin rreshtjet e shiut, dëborës dhe era e fortë. Sipas Institutit të Gjeoshkencës, rreshtjet në formën e dëborës do të zbresin deri në 700 metër mbi nivelin e detit, ndërsa në verilindje në zonat të kufizuara edhe më poshtë se ky nivel, bëhet me dije se temperaturat minimale dhe maksimale të ajrit pritet të arrijnë në Bregdet 7 deri 16 gradë Celsius, në vendet e ulta 6 deri 16 dhe në vendet malore 2 deri 9 gradë Celsius.